shumë mirë kur ambienti i punës është i ngrohtë, sepse edhe tek shikuesit ofrohet më së miri. Unë vazhdoj një bisedë shumë të qeshur me vajzat që janë ditën e sotme me mua në studio nga platforma Tring. Më është bashkuar edhe Jorida Darda nga programacioni. Mirë se erdhe, kënaqësi të kemi në studio. Gjeta, shumë kënaqësi. Tani unë doja që ndaleshim pak për të kuptuar më shumë se çfarë nënkupton Tring Fest. Është një surprizë në fakt që ka ardhur për fund vit apo jo? Po, ishte surpriza e parë që ne sollëm për programacionin festiv, le temi, ka një kanal i dedikuar i cili startoi që me datë 1 dhjetor, dhe sepse na ndodh shpesh që duam të shikojmë një klasik të filmave festiv, siç është I vetëm në shtëpi, apo një tjetër klasik, siç është Baballar në luftë, por duam të shohim edhe një film cili sapo ka dal, po me tematik festive, dhe themi, a duhet përqendrohemi në një vend, në një kanal, apo në një tjetër, se ku duhet të shikojmë. Dhe jo, Tring ka menduar, kishte menduar për këtë, dhe si çdo vit, sepse është një traditë e përvitshme, themi drejtën, këtë vit ishte Tring Family që u shndërua në Tring Festa, dhe e gjithë familja gjeti veten para ekranit, që nga data 1 dhjetor deri me datë 6 janar, në praktikisht 35 ditë do zgjasin festat në Tring Festa, me filmat më të mirë të zhanrit festiv, pra, me klasikët e kinemas festive, me personazhet më të dashur, me personazhet më të njohur, me protagonistët, por edhe me fjalën e fundit, le të themi, të gjithçka që ka prodhuar kinemaja tani për programacionin, për filmat festiv, le të themi. Dhe ishte, le të themi, një domosdoshmëri, sepse të gjithë mund të ulen bashkë, sepse Tringu është një platformë që i drejtohet si individit, ashtu edhe familjes, do me thënë shikuesit si individual, ashtu edhe si familje. Dhe në këtë rast, deshëm që t'ja jepnim, duke qenë që festa do të thonë familje, deshëm që t'ja jepnim fillimisht theksin familjes, të gjithë familjes. Atë në fakt, duket se qenë filmat festiv shiojnë më shumë në fund vite, ka qenë me sa duket e studiuar shumë mirë momentin se kur duhej sjell. Është një traditë disa vjeçare, themi drejtën, kjo e cila na ka rezultuar gjithmonë shumë e suksesshme edhe këtë vit, po ashtu kemi marrë një feedback shumë pozitiv për që nga data dita e parë nisjes së transmetimit të Tring Festa, dhe jemi shumë të kënaqur për këtë. Në fakt, gjithë katalogu i Tring Festave është disponueshëm edhe në video on demand, përveç se në kanalin e dedikuar, por te kjo do ndalemi pak më mbrapa në një moment tjetër. Do doja në fakt që të ndaleshim pak edhe te kanali tjetër, sepse një surprizë që Tring ka sjell është Turkish Stories, nëse nuk gaboj, apo nga data 12 dhjetor ka nisur dhe duket se është e fokusuar tek ata të cilët i kanë shumë qejf serialet turke. Pse kjo zgjedhje? Keni parë që ka një dëshirë të madhe të tyre për t'i ndjekur? Në fakt, pyetje shumë e vend, sepse ne kemi kanale ku transmetojmë seriale turke. Kemi edhe një kanal, le të themi, tjetër, siç është kanal The Drama, që është homolog, nëse mund t'i them, mund t'i referohemi kështu, me kanalin Turkish Stories, por së pari audienca e serialeve turke është gjithmonë shumë e madhe dhe është gjithmonë shumë në rritje, dhe vjen edhe si një kërkesë e kësaj audiencë që vjen gjithmonë në rritje. Por përpos kësaj është edhe një koncept të temi ndryshe, pasi ndërkohë që në kanal D Drama ne transmetojmë vetëm prodhimet e gjigandit turk kanal D, i njërit prej shtëpive më të mëdha prodhuese turke, apo në 3 plus dhe series transmetojmë prodhimet e viteve të fundit, ishte e nevojshme që të kishim një kanal tjetër ku transmetonim prodhimet të tjera të rëndësishme, të tjerë produktorëve të rëndësishëm turq, të cilët kanë sjell seriale që kanë bërë shumë jehon, që kanë bërë epokë dhe apo protagonist, apo aktor, për gjithë ata që kanë kurioziteti i shohin në fillesat e karrierës tyre, i shohin në interpretyrat e tyre, në interpretimet që kanë lënë më shumë gjurmë në karrierën e tyre, apo në histori klasike, në histori dashurie, në histori, le të themi, në histori që sjellin tradita, që sjellin kulturë, por jo më të fokusuar vetëm tek produktori Kanal D, siç ishte në rastin e parë të Kanal D Dramës, i cili ishte një ndër sukseset, një sukses i padiskutueshëm i platformës Tring. Dhe lindi ideja kështu edhe e ndërtimit të një kanali tjetër me seriale turke, pasi edhe zonjat, kryesisht zonjat, sepse dihet që publiku që i ndjek kryesisht nga shtëpia është publiku femëror, dhe zonjat janë shumë të dhëna pas tyre dhe i kërkojnë edhe i ndjekin me shumë dashuri edhe seriale që ndoshta nuk janë prodhuar në vitin 2022, por që sjellin një histori shumë interesante në boshtin e tyre. Ne ishim në fillim në fakt si me Mirelën, ashtu edhe me Jacqueline ndam një informacion, ndoshta jo shumë të detajuar për atë se çfarë do të ofrohet në fund vit, por për të ndalur pak më konkretisht, duke e ditur që televizorit paktën në fund vit ka një shije tjetër. Çfarë është parashikuar që të ofroni konkret sepse me sa di do të kthehen dhe kompeticionet sportive? Shumë e vërtet. Gjithë ishim shumë entuziast gjatë këti muaj me botrorin, me ndeshjet e botrorit,
Por shumë prej nesh, të cilët janë tifoz, apo shumë prej atyre që po na ndjekin, të cilët janë tifoz, ndjenin mungesën e kampionatit italian. Dhe ndjenin mungesën e Milanit, Interit, ndjenin mungesën e Juventusit, i shikonin ato në fushën e gjelbërt, i shikonin ndeshjet mes tyre, të fokusoheshin të shtunën dhe të dielën të gjithë duke parë me patos gjatë gjithë ditës ndeshjet e kampionatit italian dhe sigurisht me të mbaruar kampionati botror në tring rikthehen kompeticionet futbolistike që këtë fundjavë me kampionatin turk edhe portugez, të cilët janë dy nga ekskluzivitetet e platformës Tring, paketës sportive të platformës Tring, dhe ndërkohë në ditët e para të janarit rikthehen edhe ndeshjet e famshme, pikërisht me datë 4 janar rikthehen edhe ndeshjet e famshme të Serisa. Por ama nuk kemi rreshtur së transmetuari NBA. Pa. Ka qenë çdo të hënë emisioni që nuk ka munguar asnjëherë në ekran edhe në platformën Tring, duke sjellë gjithmonë ndeshjet, diskutimet në studio. Ka qenë një nga ato emisione i cili ka mbajtur ndezur atë të sportit, dashurinë për dashurinë sa të nisë në janar me Serina. Mirë, dhe unë këtë tash më kohë të larmishmëri sepse janë të gjitha gatimi, basketbol, futboll, ato kompeticioneve sportive. Por do të ketë edhe premiera për filma, të gjithë ata që duan filmin apo jo? Sigurisht. Kemi 9 kanale të dedikuara filmash. Tring transmeton përafërsisht 45 premiera çdo muaj në kanalet e filmave. Po në periudhën e muajit dhjetor dhe të festave, numri është dyfishuar praktikisht, dhe ne do të transmetojmë këto ditë 70 premiera në të gjitha kanalet e Tring, dhe për të gjitha target grupet e shikuesve dhe për të gjithë ndjekësit dhe adhuruesit e kinemas, do të ketë nga blockbustera, do ketë film, produksionet e fundit, ato më të kushtueshmet, por edhe produksionet që i kanë rezistuar kohës, edhe filmat klasik më të mirë, do të ketë filmat aksion më të mirë në të gjitha kanalet e platformës, do të ketë një maraton premierash, e cila praktikisht çdo mbrëmje do të kemi 2 ose 3 filma premier të secili prej të një prej kanaleve të platformës Tring, sepse dihet që një pjesë e magjisë festave në konceptin tim ose në konceptin atyre që i dashurojnë filmat, është edhe të parit filma, është edhe të parit kinema. Dhe kur është në rezolucion, më të mirë besoj që shijohet edhe më shumë sepse duket sikur je në kinema. Te kjo do doja ndaleshim sepse unë thashë në fillim që Tring do të sjell platformën hibride OTT. Konkretisht do të jetë në rezolucion 4K apo jo? Çfarë është parashikuar sepse ne e thamë që është një risi në teknologji apo jo Mirela? Po, është një risi dhe jemi shumë të lumtur që ne jemi pjesë e stafit dhe besoj se është një punë që ka nisur shumë kohë më parë dhe është finalizuar tani së fundmi dhe më vjen shumë mirë për të gjithë ne për shembull që punojmë dhe nuk kemi kohë të ndjekim asgjë dhe jemi të rritën të angazhuar, Tring të ofron mundësinë që ti të mos humbasësh asgjë nga ato që do të ndjekësh, të vazhdosh jetën tënde, të punosh, të jetosh, të shijosh dhe në fund të ditës në çfarëdo lloj mjeti, qoftë një televizor, qoftë një celular apo një iPad, ti ke mundësinë të ndjekësh emisionin tënd të preferuar, ndeshjen tënde të preferuar, mos humbasësh. Pra është një formë aplikacioni që mund të shkarkohet, po thua? Po, është një aplikacion, është personi që është marrë me këtë punë. Është personi që ndjek edhe procesin më nga afër. Le të themi që së pari është një revolucion teknologjik, por i cili përmes feature-ave që ofron, thjeshton shumë user experience-in e secilit prej përdoruesve të kësaj platforme. Nuk është një utopi në fakt dhe kjo është edhe një nga arsyet pse unë do doja që ta shpjegoja shumë thjesht sot se çfarë është Tring OTT-ja, për ta kuptuar gjithë ata që po na ndjekin dhe për të qëndruar larg kësaj utopisë së vetëm risisë teknologjike, sigurisht që është një risi teknologjike, sigurisht që do të sjellim edhe rezolucionin 4K në një kategori të dedikuar, por çfarë është Tring OTT-ja? Tring OTT-ja është platforma e cila na afroi ne shumë më tepër me gjithë shikuesit, me gjithë ata që na ndjekin, sepse është ajo platformë e cila e vendosi televizionin ose të pari televizor në funksion të rutinës së përditshme të gjithkujt. Që do të thotë, jemi duke parë një program të cilin e adhurojmë, një seri seriali të cilin dua ta shoh patjetër. Ama kam për të bërë një video call shumë të rëndësishëm, apo dikush po troket në derë dhe unë duhet të ngrihem dhe ta pres, edhe ta mirpres, pse jo edhe të pi një gotë verë me të. Apo kemi një takim pune, kemi përgatitur dhe mund ta rikthesh. Atëherë,
kemi përmes risive që solli aplikacioni, ti nuk e pse ta humbësh më programin që ishe duke parë, sepse ke mundësi që programacionin javor të tringut në harkun kohor të 7 ditëve ta rikthesh mbrapsht dhe të shikosh aty në kohën kur është e skeduluar në programacionin e tringut, eventi që po shihe, ta shikosh aty që në nga fillimi ose në momentin kur ti e ke ndërprerë shikimin, sepse gjatë kohës që ti po merreshe me rutinën tënde të ditës, tring ishte duke regjistruar për ty, që do thotë që përvoja televizive të mos ishte më një pengesë apo një zgjedhje, le të themi, që detyroheshe të zgjidhje midis diçkaj që kishe për të bërë dhe eksperiencës së të parë televizor. Jo, ti televizorin mund ta shohësh kur të duash, sepse Tring OTT ta mundson këtë përmes shërbimit si ketchup, si shërbimit regjistron. Nëse dera të troket papritur dhe ti duhet ngrihesh dhe ta hapësh, mund ta ndërpresësh programin që je duke parë dhe ta vendosësh në regjistrim, të mbarosh gjithçka që ke për të bërë, të mirëpresësh çdo që trokitin derën tënde, pse jo të kthesh një gotë. Dhe pastaj me miq që ke në shtëpi dhe pastaj ti rikthehesh programit që ishe duke parë, se në këtë rast e ke regjistruar ti përmes shërbimit, regjistro. Jemi në limitet e kohës, por unë dua që ta sqarojmë. Pra, kjo është e parashikuar për të gjithë abonentët Tring, apo edhe mund të shkarkohet edhe në telefon, në iPad. Mund të shkarkohet një tjetër gjë, një tjetër detaj shumë i rëndësishëm i platformës hibride është share account, pra do të thotë ti mund ta ndash profilin në 3 device të ndryshëm. Multisplit. Që do të thotë, nëse jeni duke parë si familje, keni vendosur që të shihni një film, por fëmia juaj adoleshenti Mirelës për shembull, preferon që të shohë një serial të saj apo një koncert të saj me të cilët ata janë mësuar dhe dëshirojnë të shohin, ai mund dalin në dhomën tjetër me një tablet ose me një smart TV dhe mund ta ndjeki atje programin e tij të preferuar me të njëjtin profil, domethënë gjithsesi me Tringun, sepse ti tash antar familje. Po, dhe të dy userat mund të shikojnë programet e ndryshme që dëshirojnë të shikojnë. Mund t'i bashkëngjitet edhe një i tretë, që mund t'jetë një fëmijë vogël në këtë rast, që dëshiron të shikojë filmat vizatimor. Të tre, në pajisje të ndryshme, pa që njëkohësisht mund të shikojnë programe të ndryshme, sepse kjo është Tring OTT. Dhe është një lehtësi shumë e madhe, duhet të vajzën, ju falenderoj shumë që ju kisha në studio, sigurisht stafi i Tringut është shumë e madhe, të gjithë i falenderojmë për këtë punë që po boni për të ofruar tek shikuesit një platformë të jashtëzakonshme me një larmishmëri për fund vit. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit për ftesën. Të nderuar televizikues, ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, vetëm pas pak do të sjellim historinë personale të Elona Likajt, e cila bën një punë burrash, por edhe më mirë.